Rasti I zaptimit të kanionit Sinec në Lumas Kuqov me dhun banditësh e policore nga krye oligarku Pullum Salillari është provë qartë se mungesa totale e shtetit dhe lënia e territorit në thundrën e Krimit ka krijuar terren të lirë për dhun, diskriminim dhe gjakosje të qytetarëve nga vetë shteti. Protesta e vënë në kamxhikët e policisë në Sinec konfirmon se oligarku Pullum Salillari është jo vetëm nxitësi, por edhe financuesi I dhunës së përgjakshme policore kundër banorëve që po mbrojnë ujin e tokave të tyre. Çudia me rastin e aferës së kryebashkiakut Kreshnik Hajdari të Kuqovës dhe dhunës policore ndaj protestuesve në Lumës është fakti I aktual që taksat publike, qeverin, shtetin e policin I komandon Pullum Salillari, një ish fatorino në urën vajgurore I denoncuar e rrahur shumë herë dhe I prangosur për ngacmime seksuale në autobuzët urban. Këtë influencë në kupolën e shtetit Pullum Salillari nuk e ka si biznesmen I ndershëm, por si akrobat aferash korrupsioni në ndarje pjesësh me shtetarët, gjë që e fakton dhe kapja e tij në flagrancë duke korruptuar drejtuesit e policisë të pushtetit në Berat Kuqov, që po I shërbejnë për të shtypur protestën e banorëve. Në pamjet e fiksuara duke qartë lidhja e afërt mes tyre, si provë që çështja zgjidhet vetëm me ndërmjetësimin dhe kontributin e devotshëm të Krimit. Pazaret e Pullum Salillarit kundër protestës së banorëve në Sinec Lumas tregojnë se Ryshfeti është lubrifikanti I tij vetëm që aktivizon grupet e Krimit dhe përdor funksionarët e shtetit për të bërë biznes të paligjshëm. I paisur me fuqinë e sponsorit të çeqeve për blerje votash më 25 prill, Pullum Salillari ka kërkuar e po merr shpërblimin nga Bashkia Kuqov, nga qeveria dhe policia e Eritan Albatit në Berat për të larguar banorët nga protesta e ujit në kanionin Sinec. Nuk është zbatim ligji, por afer edhe fakti që kryetari I bashkisë së Beratit, Ervin Demo, I detyrohet shumë Pullum Salillarit, prandaj fa leje ndërtimi aty ku ka interesa fitimi të madh, pa çka se cënon mjedisin hapësirat publike dhe shërbimet e banorve. Po çfarë kusuri kanë qytetarët banditëve si Pullum Salillari, që me gryksinë e favorizuar prej pushtetit po betonizon, shkatron e zhduk perlën natyrore lumi e kanioni Sinec, që përveç bukurisë çon dhe ujë në tokat e banorëve? Prej javësh banorët e kësaj zone janë duke protestuar kundër ndërtimit të ujësjellësit e nuk do të tërhiqen, sepse sipas ligjit dhe të vërtetës së tyre jetike, tenderi I Bashkisë së Kuqovës me vlerë 3.6 milion euro nuk ka lidhje me zhvillimin e zonës, por është afer korruptive mes Pullum Salillarit dhe kryebashkiakut Kreshnik Hajdari. Ky në shkelje të plotë të ligjit ka miratuar leje ndërtimi ujësjellësi në kanionin e lumit Sinec, kur kjo zonë është e mbrojtur dhe e shpallur monument natyre qysh në vitin 2002. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.